إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلى هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، وبعد، فلندرم الله ونمضروار تبارك وتعالى ذبيم صلوات ببيغمبير صلى الله عليه وسلم ذبيشوك تتي بسنك ذات السنشرت dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekon dhe të rasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Pastaj të ndëruar vëllezër musliman, Allahu i madhruar i ka bërë musliman të vëllezër të ndihen mes veti shumë të afërt njëri me tjetrin, ta dojnë dhe ta çmojnë njëri tjetrin, t'ja dojnë të mirën njëri tjetrit, të jetojnë të bashkuar dhe unik një ummet, ashtu se ka përshkruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si kurse një trup ku pjesët e ti janë të ndryshme por janë të pandara, dhe se cila pjesë e cila dëmtohet e ndjen atë dhimbt pjesa tjetër, dhe se cila pjesë e trupit është shumë më interesuar që krejt trupit të jetë shëndosh. Kjo është parim prej parimeve të dinit islam, ku ne shumica ndoshta krejt e kuptojmë, por mjerisht jo të gjithë edhe praktikojmë dhe e zbatojmë. Nga njëherë, njeriu si i tillë, si krijes e dëpt e cila është krijuar në tënë në për oqeanin e ndjenjave të tija të ndryshme, të cilat i mjerisht nga njëherë e ngrehin apo e tërheqin edhe nga anët negative në të cilat është krijuar, thandryshe, lindin në te, gjithësisht gjallërohen dhe dalin në shesh, smundje të ndryshme të zemrës, të cilat ndikojnë her pak dhe mjerisht her shumë rënd në eliminimin apo dëpsimin e këti parimi, gjithësisht kësaj vlazërie në të cilën dhe për të cilën, na ka ordhruar dhe porositur i madhi Allah te bareke wa taala. Nga këtu, smundje të randa dhe virusa shumë të rrezikshëm, të cilat e rrezikojnë identitetin e shoqërisë islame, të cilat e rrezikojnë unitetin e bashkësisë popullit musliman, të popullit të cilat janë i thtarë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është edhe zilia apo hasedi. Sa njeriu e ka prish me Zotin më së pari, e pastaj me vëllezër dhe me miq, kësa të keqe në këtë dynja e sjellë kjo smundje, e cila linë si rezultat e asaj kur njeriu ja dën të keqen vllaut, gjithsesi kur njeriu është shumë i interesuar nga keqadashja tina mja marë Allahu atë nimet, apo atë dhënti të cilën ja ka dhënë Allahu vllaut tjetër musliman, apo thjesht e ka zemrën e prishur dhe nuk dën kën në dynja me pa më mirë se sa që është vetë. Smundje kjo e randë dhe e poshtër, dhe nëse alkoholi është nana të këqijave, atëherë hasedja apo zilia është baba i të këqijave në këtë ruzull të kësor. Nga kjo, themi se sa krimi është bërë në këtë tokë, sa njeri është prishur me vllahun e vetë, sa njeri është prishur me mikun e vetë, edhe nga baza familjare në esencë, sa familja me zveti prishet si rezultat i zilis dhe hasedit,
sa vla me vla prishet, sa vjera me re prishet, sa konata me kona prishet, sa këjshia me këjshi, e deri tek lideret e shtetit atje, dhe mjerisht nga njëherë edhe deri tek ulemaja për dietart, edhe deri tek hoxhallart, ndikon kje smundje e rand, e cila nuk e zgjedhë, nuk e preashton asnjë njeri në ruzullin toksor, e që nuk i vërsulet, për me depërtu edhe me prish me zveti dhe me shkaktu e për qarje sa më të madhe me sërëbëve të zotit pra zulumi madhe pa drejtësi e madhe bëhet në ruzullin toksor se rezultat i përhapje se kësa i smundje në shëqri e në veçanti në shëqri në islame që njeve na interesën ma shumë për me qenë sa me e shëndosh sepse nuk jetohet ndryshën tokë të zotit dhe si muslimon vetëm me zemër të shëndosh dhe me din të shëndosh dhe me shëqri të shëndosh dhe shumë është e qartë një gjahë tilë nëse shkojmë nga historia dhe mundohemi apo përpichemi të argumentojmë me fakte se sa dëme të më dha një shëqri ka bërë kje smundje cila nuk e ka korsyër edhe krijesat e hershme atje gjithsesi edhe shejtanin e mallkuar i cili nga kjo smundje rand që ai pastaj është shkaktar dhe sebeb i përhapjes së kësaj smundje deri në ditën e gjykimit ai vetëm aspari vuajti nga kjo smundje kur ja pat zilin atje të dashurit të Zotit Ademit alayhis salam dhe se rezultati kësaj smundje janë shpirtin e tina refuzej me jaran sejdet madhit Allah dhe me pranua sa adem është me i mirë dhe me i dishëm dhe me i vlefshëm të i madhi Allah gjelle shanuhu dhe pasojat ishën të qarta se sa shtrejt e paguajti a i malkuar këtë smundje në shpirtin e vetë ku refuzej me në nështru e urdhrave të Allahut azze o gjelë pra ishte mkati i pari cili o bojnë qilë për të njëjtën kosht edhe mkati i pari cili o bojnë tokë kur bite Ademit alayhis salam Kabili dhe Habili shkak i zilis apo hasedit njëri ndaj tjetrit nuk nguroi edhe me shtrije dorën ndaj vllaut Allahu na ruaj dhe me derdh gjak dhe me mbyt vllaun që shka than Allahu azza wa jall fatawat lahu nafsuhu qatl akhihi fa qatala fa asbaha min al khasirin dhe ja mur mendja tina me mbyt vllaun e vet Allahu na rujt dhe mbyti vllaun e vet dhe u bën nga të humbure që humbi për gjithmon në dynja dhe në haret në ahiret e shkatrëj vet vetën e vet e prishi lumturin dhe harmonin e vet dhe u bën nga të hidhruar që Allahu hidhruar në te në rezultat hasedi dhe zilia me zvlëzërve pa birhaku pa asnjë të drejt por ja që zilia nuk njef kufi të drejtësis dhe të pa drejtësis, por dëni me qua qëlimin e vet një vend, Allahu na rujt. Një gjatë tila njëta ndika i më vën, edhe të vlëzrit e Jusufit alayhis salam, kun nga zilia që kishin dhe i vlau të tyre, vendasin më mbyt vlaun dhe hodhen edhe në pus për të mbytur, por Allahu nuk e mbyti, Allahu e shpëtoj, por na tregoj i neve se zilia shumë herë i përçanë edhe vëllëzrit nga një bark dhe nga një nan e lemat atë cilet janë pak më të largët smundje e rënd vëllëzër muslimon virus i madhë smundje madhë kjo zili për atarësye pe i gamberi alejhis salatu wassalam ka than la të bagadu wa la të hasedu wa la të daberu wa kunu i badallahi i khwana Mosu urreni me zveti o ju musliman, mos ja dëni të keqë njëri tjetrit o ju musliman. Bëhuni robët Zotit vëllëzër me zveti. E domethënia dhe manaja dhe kuptimi me qenë vëllëzër nuk është asnjëherë me kuptimin e plot, përderisa nuk ja dën çdo të mirë vëllaut. Që ja dënë vetë vetë e stande Zëtën kjo është parim I palë këndë shumë dhe i palë hatë shumë Në vlazërin të cilën e kam bjellur neve i madhi Allah Në zemra tona dhe në ka porositur dhe urdhruar me Koran Që vlëzërit i dojmë dhe të adojmë atyre atë mirë që ja dojmë vetë vetës Pra
Kjo smundje e rëndë, e cila përfshin shumë njerëz, mirësht është edhe smundje e cila I pakësën se vapet, dhe jo vetëm I pakësën, por ti hargjan, ti zhdug dhe ti tret, ti eliminon se vapet. Mirësht, njeri ju punon shumë herë pun të mira dhe të shkelqyshme, dhe është krenar që ka punuar pun të mira, e falinderon Zotin për ato pun, dhe ndjehet I lumtur që ju ka mundësuar me punu veprat mira, por harran në anën tjetër, se me smundje të ndryshme, me mkatët të ndryshme, prej tyre dhe me këtë virus dhe me këtë smundje të zilis, e shkatran, e hargjan, e tret, e humbë atë sevap që ka fituar me atë mund të madhë natën dhe ditën. Për atë arsye pejgamberi alayhi salam, kur ka thonë për kur ka cek për damin e madhë që ka kjo zili, kjo hased në mes muslimanve dhe në zemrën e besimtarit ka thonë, la e kulu të hluku shar, walakin të hluku din, nuk po them se kjo smundje të ruan flakt, Por kjo të arrun dinin krejt, është fjala të arrun se vapin, të fshin të mirat të lenë pas se vape, për atë arsye mos kthehemi atje, për mos me zgjat tem në hadith të falimentuarit, ku ka thonë pejgamberi alayhi salam, se del dikush para Allahut dhe punon pun të ndryshme, shumë të mira në këtë dynja, por ka harruar se ka punu edhe pun të vogla, që anë sy ty kanë qenë të vogla në mesin e tyre pa dyshim edhe kjo smundje dhe ta në t'ja marrin nga pak se vapin dhe del para Allahut me duar thad pra ta run dinin t'i run se vapet t'len pa shpërblim t'i madhi Allah të bareke o t'ala pra njeri ju ponën pun t'i mira por mundet edhe me I hargjua të pun të mira, dhe nuk ka mundësi njerëzit me qenë të shëndosh, në rrugën e Allahut, dhe zemrat e tyre mi pas të pas tërta, për derësan zemrat e tyre kanë hased me zveti, për atërsie ka thonë pejgamberi alayhi salam, la e zalun nasu bi khairin ma lem jetë hasedu, njerëzit vazhdojnë të jenë të mirë, të jenë rrugët zotit dhe në hajrë, për deri sa nuk e kanë këtë smundje në zemrat e tyre, për deri sa nuk e gjelëzojnë njëri tjetrit, aty ka hajrë, aty ka bereqet, për atë arsye, pejgamberi alayhi salatu wassalam, për me tregu e këtë edhe më qartë, se ndash me kanë shëndosh dhe mirë në zemrën tanë, e me kanë mirë me zotin tanë dhe me muslimant, dohet me largu këtë smundjen nga zemrë ajote, ne ka cek hadithin e ati personi, për të cilin ka thonë tri ditë radhazi, se tash me ju hën juve në gjamia po vjen një njeri, I cilë është prej gjenetlive, dhe si fundi Abdullah bin Amr I bin Asi, ka thonë ta pasaj këtë njeri, e ta ndjeku ta shiqaj se qfarve prat mira ka, dhe pas tri dite që buj, ti dhe najti të aj, duke e për cilur dhe vështruar qfar pun të mira ka ba, në fund pas një debati që e bani me të dhe një sharimi, erdhe një përfundim se kë person thane nuk bi me fjet për deri sa të jemi qetë në zemrën tem dhe as një njeri në këtë dynja mështë ja du të keqen as kujt dhe Abdullahu tha kjo qenë ka jo për të cilën e ke merituar pe I gamberi alayhi salam Më të përgëzuar se je prej gjennet live Për atërsie pejgamberi ka thonë e nesit radiallahu anho I cili ka jetuar në shtepine pejgamberit për një kohë të gjatë Sepse ka qenë shërptori tina e ka qenë I ri E pejgamberi ka dasht alej selam me edukuar frymen më të mirë Me po zemrën e shëndosh dhe të pastërt I ka thonë ja bonin kader të alen të sbiha O të mësi o lej se fi kalbi ke le hadin gëshën fefal O biri jam O biri jam në shenë për gdhelje dhe ledhatimi, për ndrysh atë se ka pas pejgamberi birë, I ka thonë nëse ke mundësi, më zhuar në mëngjes, edhe në bramje me ardhë, në bramje me të nëzanë bramja, por në zemrën tënde mësë me pas asë një keqat dashje, ndaj asë një muslimani, bënë një gjatë të tilë, mundohu me bënë një gjatë të tilë, Për atë arsye, njeri ju I mirë është ai cili nuk ka farë zilije në zemrën e tina. Natyrisht, mas dhe vëqëmëris që e ka në zemrën e ti, mas me paske qatë dashën dhe jaskujtë.
I kanë thonë pejgamberit ja Rasul Allah Eju nasi e fdal Cili është njeri ju më i mirë Më i vlefshë me i dashur të Allahu Ka thonë kullu mahmumu l'kalbi saduku l'lisan Kanë thonë ja Rasul Allah Ne po e dim që ka është kjo saduku l'lisan A i cilja flet të vërtetën dhe të drejten të sinqerten Nuk njën përkon këtë dynja e flet hakun Por qka kje që kjo tjetra mahmumus Që kjo tjetra ja Rasula mahmumu l'kalb Ka thonë kjo është të tëqiju l'nëqi Njeriu i pastër, njeriu i devotshëm E cili nuk ka keqa dashi është zili në zemrën e ti në ndaja s'kujt Pra i cili ka këtu veqëri dhe cilsi është njeri me i mirë dhe me i dashëri të i madhi Allah Të bareke wa ta'ala Nga kjo, i gjej muleman dhe djetar të vjetër Gjeneratat e para të këti ymeti Ku janë shambull dhe rnek për neve Janë ruajtur shumë nga kjo smundje Për atarësia sa për ilustrim Ka thonë Ibn Sirin i Allah e pas të më shiruar Njetën tem kur kënd nuk kam pas zili ndaj as kujt Njetën tem nuk ka bo vakime për rej dikënd për jet Nëse është prej gjenet live E qyshon e orej ato që është prej gjenet live Po nëse është prej gjenet live E qyshon e orej ato që është prej gjenet live Qka i lakmoj atina Pra në ty dyant nuk paguhet me orejt është prej gjenet live vëllajët Zëtën ne për qka punojmë në këtë dynja Misioni jo në shtanë me i quë në gjenet Në gjenet ka shkall dhe grad Se cila me ëmbël dhe me mira se tjetra Por për krejt janë të ëmbla dhe të mira Dhe askush në gjenet nuk i bjen pishman Dhe askush nuk i lakman në askujte në gjenet Pra qëllimi jonë për dere sa është me i qu njerëzit në gjenet E njeri është duke punuar për gjenet Me qfar drejte E oren vlanë cili me emër të Allahot është prej gjenet live Por në të kunder të nëse për gjenem live E qka për i lakman atina E ku ka vend me lakmu ati dhe me pas gjelëzin dhe ajti që është pe gjenë hemlive, Allahu na ruaj. Hasan Basri, Allah pas pëshëruar ka thonë, o biri ademit, mësë ke u rejtje dhe gjelëzi, mësë ndaj as kujt, ndaj vlaot tënë, nëse është nga ajo që ja ka dhonë Allahu, së ka deshtë Allahu me ndëru, I ka dhonë pasuri, I ka dhonë dije, I ka dhonë pozit, atër qyshe o rena të qka jep, zoti ati diqka, ndërsa nëse është për diqka tjetër, pra pun të gjëhnemit, qysh lakmën ti në ato pun të gjëhnemit, pse atëherë ke vlaun, ja ke zilin vlaun, për pun të këqia, apo ati tjetëri që ka dhonë i madhi Allah, të bareke o të ala. Zatën është thonë, se tri loj personave Allahu nuk ja pranën duan. Ai që hanë haramin, ai cilje shumë fishën gibetin dhe i përgojën muslimon, dhe ai cilje ka zilin dhe i vlëzërve të ti. Pra, zilija në qenë ka një smundje randë, e smundjeve të ndryshme dhe të shumëta të zemrës, ku çdo muslimon në ka për dëtyr ta mjeko i këbet vetën e vetë, Kjo mjekohet, lind, zhvillohet, rritet, por në varët prej teje pas taj sa e ujit, apo ujit për së mirë, apo për e shkel dhe për ullë, dhe nuk për këthen kokën nga e fare. Kjo bëhet me ilmë dhe me amel, me dije dhe me vepra, me dije duke kuptuar pasoja të mëdha që i ka, duke kuptuar se Allahu i dalon njerëzit, është ligjë, është urtësi e të madhit Allah, njerëzit me i daluar në këtë dynja, duke kuptuar edhe pasoja të mëdha që i ka nga gjënat dhe mkatet nëse ke o rejtjen da i dikur, e pasta i lamel me punue, me mundu me mbind vetë vetën tënde, se ne jemi muslimon dhe duhet ta dojmë njëri tjetrin, pasta i me ra i stikfar dhe me kërku falje të i madhit Allah, Me thonë o zëtë falum, se në zemrën tem po ndjejnë diçka një keqa dashje për atë mirë që a ke dhe në robit tënë, unë e pedi se është pej nefësit tem dhe shejtani tem, ti më sma shënë për gjuna, për më katë muaj i madhi Allah dhe më shëron nga kjo smundje.
E kemi obligim ta mjekojmë vetën ton, ti mjekojna zemrët tona para se të dalim para Allahut të madhruar, se me zemrë të smut nuk dilet para Allahut, e që ka thonë Allahu Azza wa Jall, illa men et Allah bi kalbin selim, për pasaj që vjen me zemrë të shëndosh të Allahu, të tjerat nuk kryn punesër kur dalimi para Allahut, e prej qëllimeve esenciale tona në këtë dynja, është me mjekuar zemrët tona, zëtë Zotën pejgamberi alayhi salam për këtë qëllim ka ardhë zemrat të smura me i mjeku ndërsa të gjallë të vdekorat me i gjallëru bini stikfar vëllëzër musliman për vetë vetën e juaj dhe për krejt musliman dhe kërkan një faljen nga i madhi Allah të bareke o të ala kërkanin nga i madhi Allah me na i shëru e zemrat tona me na rujtur Allahun nga kje smundje e cila ka dëpërtuar thuaj se në gjdo vend në shëqirin ton për mësë me thonë mjerisht edhe në gjdo familje Allahun arujt e kjo është rezultati imanit të dëpt rezultati dhanje si mas knacive të kësaj dënjaj rezultati mës njohje sa duhur dinit Allahut dhe mës të vepruarit me dinit Allahut Allahun e regulloft zemrat tona ne përmirsoft gjendjen ton dhe shëqirin ton binistik fa për vetë vetën e juaj familjet e juaj dhe për krejt musliman se Allahu është i mëshirshëm Allahu është fals Allahu është tawabun rahimun gafur estagfirullahi li wa lakum wa li sairil mu'minin min kulli dhanbin fastagfiruhu innahu huwal gafurur rahim realizoi studio produksioni krenaria në Prishtinë Allahu akbar fa